A pret mi që është zoti shpis? Mirë se vini, mirë se vini, mirë se vini. E, që do e gjeja në Bruxelles. Respekte, si e? Si ke qenë? Me pas e qa fare? E? Jemi përpjekur të bëjmë një copë kështu të vogël Shqipërie me të Një gjitha. qeka shumë e bukur. Si e? Mirë, bëf mirë. Shumë mirë. Po sa kohë ke që e hape këtë fallash? Kam 6 vjet. 6 vjet, domethënë dhe kam pasur ide kështu ta kishe shqiptare, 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 sepse ë thuajse bar kafe. Po menuja ka gjëra shqiptare? Të gjitha 100%. Qa për shumë? Ë, Shiko, ti fillosh që nga antipasta që bëjmë ne në fillim, ja po e themi në italisht antipasta, domethënë, është mezja shqiptare tipike me fërgesën tironse dhe pastaj ka 10 gjëra të ndryshme, fillon nga Çamëria deri në Preshevë. Pra bën pak nga të gjitha. Pa dyshim. Dhe klientela vinë në. Dhe klientela vijnë vetëm për kuzhinë shqiptare. Domethënë dhe vendasit dhe E shoh sa hym ne hyn 8 veta. Jo, të gjithë vinë sepse neve e prezantojmë që në internet, me të gjitha e prezantojmë vetëm kuzhinë shqiptare. Dhe njerëzit në fillim kishin kuriozitet, kurse tani nuk kanë më kuriozitet, po thjesht vinë se duhet vinë. Vinë po vinë. Kemi mish në hedhmë si labëri, o, me harapash. Peshqit i gatuajmë si në Vlorë. Domethënë, pastaj bëjmë këto ushqimet e tjera tipike të veriut, të jugut, përpiqem unë i bëj të gjitha, do të përpiqem ta përfaqësoj Shqipërinë më së miri. 2011 ike i plagosur nga Shqipëria, Në 10 vjet më pas, këtu pastaj dhe mbeta këtu. Mbete këtu. Mbeta këtu. Këtu kam ngecur vërtet më thënë të drejtën se ma merr. Për shkak të investimi. Po, ky investimi ma merr të gjithë Po. 24 orëshin. Edhe emrin e ke gjetur të bukur, Alba. Është emri i vajzës time. Atëherë që kur e vendosa domethënë këtë, e ndava mendjen edhe Po për muzikën shqiptare ç'a thon klientët? E pëlqejnë, e pëlqejnë muzikën shqiptare, e pëlqejnë. Neve këtu unë e kam transformuar disa herë këtë sa vend i vogël dhe jam përpjekur të Ja dhe plisi këtu. Po, plisa që kemi disa llojesh të plisave, në domethënë fillon që nga këto të Kosovës, të Labërisë, të Dibrës. Kjo është çike veçantë. Qa është kjo? Atëherë, në Shqipëri është vetëm një person që bën plisa. Aha. Ka shku Dua Lipa tek ai dhe i ka kërkuar që t'i bënte diçka për një koncert. Dhe ai bëri 7 copë të njëjtë. Ajo shkoi dhe provoi dy i bëni. Zemër e kuqe, zemër e zezë. Zemër e zezë. Dy i bënin asaj dhe i mori dhe 5 ngelën. Një nga ato 5 që ngelën ma sollën dhurat direkt nga Kruja. Mirë se gjeta është zoti i shtëpisë. Mirë se më erdhe.